Ce știe? Ha! E mir. Mir. Și ca pășăm ștă? Și că te mi duc computerul să de PlayStation. Să de PlayStation? Ha! Păi ce ai doamnă këtë vakta? Dice vreo așa, therë așa. Ha! A në shpina i kush? Po, pa ka shku me fola kshomit. Kur ka shku me fola kshomit? Ma herët. Ma herët, ha? Ha! E na unë në akin shpi? Na unë atë shpia të gatu. Qa po bën të gatu, ha? Ha! E drejë që të unë. E ti pa shku me lujt, ha? Po, shkëti shok. A vënua shumë ti? Po, ja. Ja, pa, pa. A ja, pa, pa, ha? Ah, ne anë shkoj kënaqë ti. Ah. Merë, merë 50 cent. Jo, jo. Merë blen kam ti mua. Jo, po. Merë blen të shkanca drushë. Jo, po. Jo, po, po, merë. Ah. Kreja ke kput kryt non stone. Ah. Hajt tash, ec. Ta shkoj. Kthi e këto. Ah. Kreja sa po. Që unë po kushoj këtë vakë. Alla. Unë ka krok. Ku është në telefon? Petri të për në Gjermanisë. Ue, Petri djoli i bafë që shie. Po ku një ka vlak? Vëllohi që e bafës në shpje që tu. Thashtë marra... Thashtë marra avdes. Se ku me shku me falja këshamin. Unë sot e ka po të bafë. A mi njëra bilali me në që shieti. Po ka vlak. Falë djoli jem. Ja, ja, djali, ja, ma mirë o baba, se si më rëzu, po, një kojësish, shkova mi Andres që aty një qeremide, e më shiti kama që aty në themër të Andres që e gati u bana lëmë, po kishë më pak e kom lëndu, po ma mirë jam. A kine pare, babla? Vëllohi, djali, ja, më petre tybe, baba në ka pare, bili më se që është një 50 euro, ku me dekuni. Jo, ble, baba, shumë, jashtë. Po, vëllohi. A, një djali, ja, a, një, ishala, jesh nërshë edhe ti. Falim njërë, djali jemi, mësë mërzit, mësë mërzit për muë. Hajt, se s'pa kam vakë shumë, hajt, djali jemi. Të mësë kaj, shuj, hajt, shuj. E dreqë që tamë. Mesin, qësh je? Mirë. A po vje pim qaj? Qësh? Hajde, hajde pak tonë pim qaj. Hajde se vetë jam. Hajde, a po vje? S'ko, e që. Po, e që, e që. E hajde që dhe kom qita në qajnë, e që. Ba? Po, po, hajde, hajde. Po, hajde. Po, i vje të mame pi qaj. Hajde, hajde. Kof mirë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Sajet? Qështje me se? Marabo. Marabo, a jështje mirë, valoj. E, qështje? A një mirë krejt? Qysh? A po ljodhën e? Mirë, te. Qysh po kalani? Qysh, qysh. Pa qëmë? Jo, valoj, kësh ka hija, një ka së kokë i ka dera, apo një që janë i sharit që që i ka të ketë më qkyrë. Misena mi ke foli për papushe, ku mi ke lonë? Mi mrama? Mi mrama. Mir, jam kaj. A po lodhe, shpe kalani? Mir, kaj. A i një mirë mirë? Rahat me thonë shkash. Duhet shkë kje? Mir, rahat. Djalja pa të rapi gjë bë po, thret kaj herë. Shqe shërë. Të falja pjo bën. Qëshë një? Mir. A i një mirë? Mir. Vete? Mir. Misi një shërë është? E, misi një mirë. A po lodhe, po mërzitë. Ja, valoj që shtë ka sa e qëpa qaj e ten? Martë ronë pak. Që pa dohet? Kur gjatë falja, krejtve që një një mujimi ka qutë dhe pare. Mirë për thotë, falja. Po që pare, po? Po që ka pak, po. Mirë, fa njërës për tina.
Po, te jo qa kodre? Uaj, me të vjetë, rëve! Si se e bën, qa kime bo? Mirë se na këtë një ordhë? Po, ka për mirë. Mirë sen? Dhe po, për mirë! Pa ndire, me zinë. Po, për mirë. E të qitë! Ja që të njësot, Dani. Pa i t'i bë, me zinë, në vesirë orë, se s'po t'a shumë këtu. Po... Më shëpër, më shëpër. Pim qaj! Ani. Më shkaj pështu? Të ru po i marë dhe mu më së të mshu me cjarë mja një na. Ani me zinë, ani të po, edhe pësaf të po. Të ma që qaj me vjeti. Më së të më t'u vesh. Me se ka dole shkove. Qyshaj sa bile mos më kazut jam, dhe mu në akësham hajte kësë një gjamë. Pa, ti shikur të kom po që t'ashti në nga pika me o. Jo, pashari zene zote, kuj këm kërsim gjamë, kuj më ka dorë kuj, jo, dy kontë, unë kanë shumë gati i rosh pe i shkallë dhe bosh, pashar shpirë. Pa, qysh më rejë dhe se ke pat me shku me nejtë e sejqa pas shka njës. Pa, më thërret hajte në akësham. Pa, të thashtë jo kisha pashka këtë e sejqa me nejtë. Jo, është këta hongësha, po mëllë, po mëllë në fa. Vëllohaj dhe mu, e shqipa të mëllë, e se si t'ashti për më mëllë, me këtë që e sosë më bërë. Sa hetë moj e vetët, Luna. Si t'ashtë më mëllë? Në gëmë e shpak se të vjene një. Hetë, hekë këtë duen. Po e sa vilo, e se të më bëjë që është të me ljo. Si t'ashtë jam e sini, më le. Ty be mja najtë, a i shkemi mëllë e ndë duen. E që është të djabë. Hajde, mise. Unë! Ja, ja, hajde. Se e mos e shë? Mise nga mundë. Që? Ku i kesh po shu atë timen? Ba, ba, he. E kesh pas më rëdhi. Ftaf të shë. Ftaf, ta, ta, orë, ato. Pa shë zërë. Ja, shpino një aty atrici, o pa kopturë, të nështë ta. Ka shpia, ta shë të njësa pa. E dhe unë ishtin atë dru se ftaf, pa shë zërë, të në ftaf ka morë si vjetë. Pa, pa, jo, e ka mërdi, pa shë të kishë asë kumë për e ti në mi mërdi, shqip të orë kërej. Pe të janë një orë. Zërë, ka është bërshet me se mizën. Ku? Ba që unë asë e kumë. Pa shë zërë, të në kumë lënë shpive. Ja, ja, pa jo më du makarë dhona. Zërë, ka është bërshet me se, smaj, si jam asë për makarën, së më gjohë. Në me! Pa shë zërë, të një. Pse me? Me se në shpia vetësht. Pa shkaj, këthejemi. Vijim për të një në qëtoj, jem në akull. Natën e mirë, bëna Allah, hajde, zë, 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 tavë në mërërim. Pa, pa, për të mirë. Hajde, për të mirë, për të mirë. A pa shkanë? Pa shkanë me se në shve. Një me. Hajde, dobro. Ka herë dhe. Po, herë dhe, qështo... Qështo, qështo kime shkve, hajde me botin. Po, me se në thash... Hajde, hajde. Se s'po vetë në doko, hajde pim qaj tone. Qikni, saj, qikni. O, pa, i valo, dhe me se... Po, me se në, po, vjefti me dorë kënjena, po, po, qyros vjefti. O, hajde, dorë. Odë! Pak!